Ferma VIP te kalon të gjitha pritshmëritë në mbrëmjen e saj të parë, 16 protagonistët përballen me surprizat dhe sfidat e para në garën përfitore. Një polici i forcave operacionale të Tiranës arrestohet nga kolegët për trafik droge. Oficeri garantonte shitjen e kokainës tek rrjeti i shpërndarësve. Agjencia e njohur e vlerësimit Standard & Poor's i jep një notë pozitive Shqipërisë, raporti vëren suksesin e shënuar në përballimin e sfidave ekonomike. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Në mbrëmjen e saj të parë, ferma VIP i tejkaloi të gjitha pritshmëritë në Vision Plus dhe në Tring. 16 protagonistët e këtij reality show përballen me surprizat dhe sfidat e para për të merituar emrin fermer. Ambicia për sukses, atmosfera festive, por edhe konkurenca për të dalë fitues u shfaqe që në natën e parë duke rrëmbyer një audiencë absolute. Kjo është ferma e pare VIP-ave në Shqipëri. Një koncept maramendës në 8 hektar tokë, aty ku sapo ka nisur të jetohet një reality show si asnjëherë më parë. 16 karaktere shumë dimensionale dhe tërheqës në të njëjtën kohë lan gjithçka pas për të fituar një përvojë që e konsiderojnë unike. Konkurent! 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 Të lutem. Në moderimin e Fjoral Baponarit nga studio qëndrore dhe Bes Kalakut, i cili u gjend mes konkurentëve në rolin e kryeplakut. Unë jam në habitatin tim, sepse duke qenë se deri në moshën 21 vjeçare kam jetuar me gjyshrit në fshat, në bubq, atëherë unë jam në habitatin tim. Spektakli mbrëmjes së të premtes përçoi magjinë që mbajti mbërthyer publikun. Tim që ka startuar sonte në Vision Plus, takimet tona. Surpriza e natës së parë nuk ishin vetëm VIP-at, por edhe dy figura të rëndësishme të mendimit dhe analizës. Sonila Meço dhe Enkel Demi, në rolin e opinionistëve, i dhanë një vështrim në 360 grad për mbajtjes dhe pritshmërive, ndërsa gara sapo ka nisur. Sipas urdhrit të Agait, u zhvillua sfida e parë, e cila përfundoi me 12 fermer dhe 4 fakir, të cilët do të qëndrojnë në shtëpinë e fukarait, e quajtur kështu pasi ofron kushte modeste jetese. Këta të fundit, grupi i Renis Gjokës e kanë nisur të shtunën me punët e para të fermës që në orët e para të mëngjesit, derisa të meritojnë statusin fermer. Megjithatë, edhe mes vetë fermerve, jo të gjithë kanë hyrë me të njëjtin mision. Na thuaj pak se për çfarë arsye të kaptuar Agai në fermë. Atëherë, besoj se ju e pat klipin tim të mëparshëm, por unë u detyrova që ta bëja të klip në mënyrë që pjesëtarët e tjerë të besonin që unë jam njësoj me ta. Por në realitet, Agai i madhërisëm, në këtë edicion mua më ka dhënë një detyrë pak të vështirë. Është detyra e sabotuses apo detyra e planprishses. Ndërsa për të përshëndetur konkurentët e për të sjellë një atmosferë relaksuese dhe festive, këngëtarja Marcela Çibukaj lançoi pikërisht nga ferma VIP albumin e saj më të ri. Kurioziteti për fermën VIP ka boshatisur rrugët jo vetëm në kryeqytet. Atmosfera është shpërndarë në të gjitha qytetet e vendit. 24 orë në 7 ditë të javës, ferma VIP transmetohet në dy kanale të dedikuara të platformës Tring me cilësi absolute. Mbërritëm në fund të kësaj mbrëmje, ndërkohë
që po ju rikujtoj, ne do të ritakohemi çdo të hënë të premte në orën 21 në Vision Plus, dhe po ashtu keni dy kanale të dedikuara në Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, ku mund të shihni non-stop, 24 orë në 24, fermerët e fakirët tanë! Një polici i forcave operacionale në Tiranë është arrestuar në akuzën e përfshirjes në trafikun e drogave të forta. Hetimet për grupin e kokainës që u godit të enten treguan se pjesë e rjetit ishte edhe efektivi, i cili garantonte kalimin e drogës tek blerësit. Agjencia mbikëqyrjes policore ka arrestuar një efektiv policie pasi ka dyshime se është i lidhur me tre personat që u kapen me 1 kg kokainë në mjetin tip Volkswagen Tiguan. Në prangë është vënë Ervis Shkurta, efektiv pranë forcave të operacionales në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Sipas burimeve, efektivi prej kohësh ishte i lidhur me grupet kriminale që merren me trafikun dhe shitjen e lëndëve narkotike. Madje edhe mbrëmjen e seintes, ku antidroga arrestoi drejtorinë, Shkurta ishte afër vendit të ngjarjes dhe sapo ka parë që kolegët e tij ndërhyjnë, ka njoftuar grupin tjetër kriminal që priste për të marrë kokainën që të largohen me shpejtësi. Emri i tij ka dalë pas zbërthimit të celularëve, ku agjentët kanë zbuluar biseda mes të arrestuarve me një person tjetër me emrin Visi Pazarit. Ky i fundit lidhej me një numër anglez në aplikacionet celulare me të arrestuarit, ku komunikonin për madhin dhe shumat e lekëve. Ndërkohë vijojnë kontrollet për gjetjen e celularit me numër anglez të Ervis Shkurtës, në kërkim e shpallur edhe një tjetër person si i përfshirë në skemën e trafikut e drogës. Efektivi ka mohuar që të jetë i lidhur me grupet kriminale, por prova deri tani tregojnë se ai prej kohësh kishte njohje dhe lidhje me ata, si edhe ishte i përfshirë në shkëmbimin e drogës, duke përfituar shumë të mëdha parash. Roli i efektivit ishte që të siguronte shkëmbimin e mallit dhe të parave mes grupeve kriminale, jo vetëm kaq, por Shkurta dyshohet se kishte njohje dhe lidhje dhe me bandën kriminale të Ervis Martinajt. Konkretisht, efektivi akuzohet për trafik dhe shitje narkotikësh e kryer në bashkëpunim. Më herët u arrestuan Eneu Sulejmanaj, Shkëlqim Ostreni dhe Igli Begaj. Këta persona dyshohet se ishin furnizues të kokainës në disa zonat e Tiranës, kryesisht në Xhamlik. Kokaina sipas burimeve ka dyshime se siguronin në zonën e Durrësit, ndërkohë ky grup kriminal ka dyshime se furnizonte disa pika në kryeqytet dhe me sasi të mëdha me kanabis, lëndë narkotike që e blinin në jug të Shqipërisë. Konflikti për një vajzë ishte shkaku i përplasjes me armën në Shijak, ku mbeti i plagosur aksidentalisht një person i tretë. Policia bëri të ditur se arrestoi njërin prej agresorëve, ndërsa dy të tjerët janë ende në kërkim. Policia e Durrësit ka zbardhur ngjarjen e rëndë që ndodhi mes ditën e së premtes në Shijak, ku disa persona u përplasën me armë zjarri dhe përpasoi mbeti i plagosur aksidentalisht Enidor Dedja. Shkak për këtë përplasje ka qenë një histori dashurie që kishte përfunduar rreth një muaj më parë. Burimet bëjnë me dije se Albano Domi ishte lidhur me një vajzë të cilën vijonte ta përndiqte edhe pse ishin ndarë. Ereja ia ka shprehur si shqetësim të motrës dhe kjo e fundit ka vënë në dieni bashkëshortin e saj James Palodhi. Ai u takua të njëjtën me Albano Domin në Durrës, me të cilin u konfliktua fizikisht. Një ditë më pas, Palodhi, bashkë me shokun e tij Arber Hoxha, shkuan sërish në Shijak për t'u sqaruar me Albano Domin. Mes tyre nisi një përplasje fizike dhe në këto momente Arber Hoxha nxori armën duke qelluar ndaj të riut. Një prej plumbave plagosi aksidentalisht Enidor Dedjan, i cili nuk kishte lidhje me konfliktin. Policia sqaroi se edhe Albano Domi është kundërpërgjigjur me armë zjarri, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Efektivët arrestuan Domin për kanosje dhe armbajtje paleje. Ndërkohë, në kërkim janë shpallur James Palodhi dhe Arber Hoxha, të cilët akuzohen për vrasje me dashje të mbetur në tentativë dhe armëmbajtje paleje. Katër personat që rrahën në mënyrë brutale 30-vjeçarin Ramadan Hasanin në Korçë nuk janë kapur ende nga policia lokale. Në kërkim janë Spartak Selimi, Kristi Selimi, Marcel Gjakullari dhe Erion Gura. Pasi goditën të riun me shkopa bejsbolli dhe leva hekuri brënda një servisi, ata mundën të largohen si kundër duket edhe në këto pamje. Për këtë arsye, postbloqet janë ngritur në disa prehyrjeve dhe daleve të qytetit juglindor. Hetuesit kanë marrë në pyetje shumë persona, përfshirë dhe të dëmtuarin, për të mësuar më shumë rreth ngjarjes dhe këtij konflikti. Gjithashtu, policia ka negociuar me familjarët për të mësuar vendodhjen e agresorëve, por ende nuk ka mundur t'i vërë ata në pranga.
Agjencia e njohur e vlerësimit të kreditit Standard & Poor's i ka dhënë një notë pozitive Shqipërisë duke e kaluar në kategorinë BB-. Raporti vëren suksesin e shënuar nga qeveria shqiptare në përballimin e sfidave me të cilat është përballur ekonomia. Për herë të parë Shqipëria ka marrë një vlerësim të ri nga Agjencia e Vlerësimit të Kreditit Standard & Poor's. Kjo e fundit ka përmirësuar vlerësimin e Shqipërisë në BB-. E thënë ndryshe, ky kategorizim tregon për perspektivën e qëndrueshme ekonomike që paraqet vendin. Agjencia prestigjioze Standard & Poor's evidenton në raportin e saj më të fundit se ekonomia shqiptare ka përballuar me sukses sfidat dhe njëkohësisht ka ofruar shëndetshmëri financiare. Ministri i Financave Ervin Mete tha se ky lajm vjen si pasojë e suksesit të menaxhimit të financave publike. Ky vlerësimi i S&P vjen 6 muaj pasi agjencia ndërkombëtare rishikoj në rritje perspektivën e Shqipërisë nga e qëndrueshme në pozitive dhe është një vlerësim i përpjekjeve tona për sigurimin e një rritje të qëndrueshme ekonomike, forcimin e financave publike dhe efektivitet në politikave strukturore. Ky vlerësim nënvizon besimin në aftësinë tonë për përballuar sfidat duke forcuar një të njëjtën bazat financiare. A i përbën një certifikim të strategjisë sonë të rritjes dhe praktikave të menaxhimit të financave publike. Por cili është efekti i një vlerësimi të tillë? Vlerësimi forcon pozitat e jashtme të Shqipërisë dhe sjell përfitime konkrete për ekonominë e vendit. Tani vendi do të perceptohet më pozitivisht nga investitorët e huaj për të investuar në Shqipëri dhe kjo pritet të përkthehet në investime të huaja më të larta, si dhe kushte më të lehtësuara për huamarrjen e Shqipërisë në tregun ndërkombëtar. Ky përmirësim pritet po ashtu të reflektohet edhe në tregun vendas, në kosto më të ulta të financimit për bankat, bizneset dhe individet. 2023 ishte një vit i mbarë për ekonominë, turizmi dhe një impakt pozitiv në zinxhirin e shërbimeve, ndërkohë që treguesit kryesor të ekonomisë në përgjithësi u përmirësuan. Bashkiaku Velia është takuar me një grup nxënësish ekselent të dy shkollave të mesme në Tiranë. Ai u kërkoi që veç rezultateve të larta në mësime, ata të bëhen edhe qytetarë të mirë dhe të dobishëm për shoqërinë. Në një bashkëbisedim me nxënësit ekselent të shkollave Partizani dhe Besnik Sykja, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, u tha të rinjve se gjëja më e rëndësishme për të ecur përpara e për të bërë qytetarë të mirë është bashkëpunimi me njëri tjetrin. Ju jeni përgatit për një gardë gjatë, pra jo për një fitore të shpejt të ditës. Dhe fati që shumica për jush që tani e din, ose janë shumë afër vendimarjes për çfarë duan të bëni, që do vazhdojnë për mjekësi, apo për marketing, apo për regji, apo për design, apo për arkitektur, do të thotë që se cili për jush sot është bërë dhe qytetari mirë. Velia i ftoi nxënësit ekselent që të kontribuojnë edhe në jetën komunitare. A justifikimi që shkoj se kemi shumë sime, nuk shkoj të shërbej dot një pjatë supë, kush është i mirë i bën gjitha. Gjen kohë edhe për sport, gjen kohë edhe për shoqërin, gjen kohë edhe për një festë, por gjen kohë edhe për një shërbim në qendër sociale dhe për të mbjell ca pem. Edhe në këtë aspekt doja shumë që spari t'ju evidentoja, edhe t'ju thoja unë personalisht jam krenar për ju dhe me shpresë gjithë qyteti e ndjen këtë. Krahas arritjeve në mësime, nxënësit nuk lënë pas edhe talentet e tyre. Lideri i opozitës Sali Berisha kërkon nga gjykata e lartë që t'i heqë masën e arrestit të Shtëpiak. Rekursi është regjistruar 3 ditë më parë dhe relatori i çështjes është gjyqtari Sokol Binaj, por ende nuk është caktuar një datë dhe një orë për shqyrtimin e këtij rekursi. Odisea e uthecit të opozitës në 21 tetorin e vitit të kaluar nisi, kur gjykata e posaçme vendosi që ai të paraqitej pranë spakut 2 herë në muaj, duke e ndaluar të dalë jashtë vendit si një mas sigurie në hetimet për korrupsion të dyshuar në privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Ish kryeministri Berisha refuzoi ta respektonte këtë mas sigurie, duke akuzuar spakun për shkelje të kushtetutës. Ky refuzim i kushtoi atij lirinë, pasi spaku kërkoi ashpërsim të masës, duke kërkuar edhe heqjen e imunitetit në parlament, çka solli më pas dhe masën e arrestit në shtëpi ku vijon të qëndrojë ende.
Vion takimet me bazën demokrate këtë herë në qytetin e Vlorës, drejtuesit e saj bën thirrje për bashkim të opozitës si e vetmja rrugë për të fituar zgjedhjet e reja. Ekipi drejtues i demokratëve ka përzgjedhur në Vlorë mesazhin se opozita do ta fitojë betejën elektorale kundër kryeministrit Edi Rama. Edhe pse Vlora njihet si bastioni i socialistëve, Tomora Lizoti theksoi se mundësitë për të fituar zgjedhjet parlamentare në pranverën e vitit të ardhshëm ekzistojnë. Por ka një gjë, kjo nuk bëhet vetëm. Të nuk e bën doktori vetëm. Të nuk e bën as Alizoti, as Noka, as Luçi, as tjetër vetëm. Këtë e bëjnë të gjithë demokratët bashkë. Dhe demokratët janë ata që hodhën babajnë e tinë në 90-të dhe demokratët dojnë ata që do të shkrinë nipin e sirë kolegës, djallin e pistaqit. Dhe të gjithë horra që kam bledur rrëdhë vetës për të vjedur Shqiprinë. Alizoti pati një mesazh edhe për të gjithë ata që mendojnë se të mundosh në zgjedhje Edi Ramën është e vështirë, duke vënë në dukje se Partia Demokratike përbohet nga njerëz që janë mësuar me vështirësi, nga njerëz që kanë lindur në kampe për qëndrimi, nga njerëz që janë përballur me regjimin komunist. Po opozita është qëndrim. Të jesh i drejtë në kohë të vështira është gjithmonë e vështirë. Njerëzit tan, të parët tan, sakrifikuan jetën e tyre, shkatëruan familjet e tyre, vetëm për qëndrimin tonë. PD-ja është parti dinjitoze. Prandaj dhe lideri sot i saj historik është i burgosur. Me liderin e saj historik Sali Berishën të izoluar në shtëpi, Partia Demokratike po përpiqet të ndërtojë një rrugë të re komunikimi me demokratët së pari, por edhe me qytetarët në prag të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Një pjesë e punimeve më të bukura të piktorit të famshëm holandez Van Gogh kanë mbërritur në qytetin e Korçës, bëhet fjalë në fakt për një film i cili përmban veprat e njohura e që ka tërhequr vëmendjen e publikut. 20 punime të piktorit të njohur Van Gogh vinë për herë të parë në Shqipëri në një formë krejt ndryshe, jo në një ekspozitë apo në muze, por në një film. Drejtori i Galerisë së Arteve Digjitale në Korçë, Arber Malile, thotë se ky film është bërë i mundur në bashkëpunim me ambasadën holandeze. Filmi, i cili para se të vinte në Korçë, është shfaqur në disa prej vendeve më të njohura të botës. Van Gogh's ekspozita imersive është ekspozita e dytë që vjen në Galerinë e Arteve Digjitale në Korçë, dhe jemi shumë krenar që ne sot paraqesim para publikut shqiptar për herë të parë në Shqipëri të gjithë punët e këtij mjeshtri të madh dhe këtij figure kaq të njohur dhe të dashur nga gjithë publiku i gjerë. Kjo ekspozitë në vetvete është një formë shumë e re dhe shumë e dashur për publikun e gjerë. Ilda Zavalani, kritike arti, thotë se më shumë se 3 herë ka vizituar muzeun Van Gogh, pasi është e pasionuar pas pikturave të tij. Filmi, sipas saj, është një befasi. Është një film që çdo njeri duhet ta shikojë, me patjetër. Jo vetëm për realizimin e mrekullueshëm digital, por për potencialin e veprave të tij, për atë që ai ka dashur të shprehë njerëzimit që në kohën kur jetoi. Dhe them që është një film edukativ, mbi të gjitha përveç se artistik, për natyrën njerëzore, për bukurinë e jetës. Organizatorët pohuan se për të realizuar këtë ekspozitë të veçantë, nga 1500 piktura janë përzgjedhur 20 prej tyre, të cilat nuk kanë humbur ngjyrat e punimeve, por kanë fituar më tepër vlera nga digitalizimi. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshin.